Diaspora Show. Diaspora Show. Të rrëf përshëndetje dhe mirë se na erdhe në emisionin Diaspora Show. Dytë alfabetet i kam respektu, por kur në jetë si kam adhuru. Kur flasë mi Shqip, mendojmë Shqip, këndojmë Shqip, duhet të shkrujmë në Shqip. Se bëra për inati të nacionalis, po bëra për hirë Shqiptaris. Shmëndimboj as kush e bëra vetë për inati të botës që s'ka alfabet. Kjo është? Kamera? Një simbol, 36 shqiptimi. Jo përgëzoj për këtë emision shumë qëllu. Mbiemin e kam Aliu. Drenica ka pak po me vlerë. Edhe me folë nuk po pritën. Plak të vjetra ma janë që. A e ke për në medvika në sreta, veç për kongë ke bo. 3-1 për mu. 3-1. Ops. Pra, kjo është Andolina. Hajde Preshova, hajde! Se kështu e një për mos i hejkan. Po ti prejkë është pa dorëza, duart kanë për të djegur. Ne do të shihemi sërish të djelen ardhshme. Ndire atëherë, mirë mbeqe. Natën e mirë. Natën e mirë.